Avokati i Sasho Mjallkovit Ljupqo Shvërgovski thot se është e mjaftueshme prej 1 milion euro të ofruar nga ish drejtori DSK si garanci se ai nuk do të aratise dhe me këtë t'i jepet atij mundësia që të del nga paraburgimi dhe të mbrohet në liri. Mbrojtja e Mjallkovit pret që vendimi i Këshillit Penal të vijë në ditët e ardhshme, sapo Prokuroria Speciale Publike të jap mendimin nëse Mjallkov a do të organizonte aratisjen ose jo. Në vendimin e gjyqtarit të procedurës paraprake, thuaj Mjallkovi kishte ndikuar dy dëshmitar për rastin perandoria. Ne u ankuam dhe thamë se nëse shihet fjala ndikim, çka do të thotë në një kuptim etimologjik. Nuk ishte asnjë kërcënim në këtë rast, nuk ishte shantazh, nuk ishte asnjë indikacion. Asnjë nga këto nuk u përmbush. Gjyqtari i procedurës paraprake nuk e pranoi, por Këshilli Penal pranoi argumentin ton dhe vendosi që nuk ishte ndonjë ndikim tek dëshmitarët. Një dëshmitar nuk ishte asnjë lidhje me Mjallkovin, tha Shvërgovski për Nezavisen.